Fatmir Limajt, si ka mbetur gjithë jetën veç ta respektoj vendimin e gjykatës kushtetuese që shpalli antikushtetues delegacionin shtetror për dialog me Serbinë. Megjithatë, ai është i bindur se për 7 muaj sa ishte aktiv si bashkëkryen negociator, bëri punë të mira. Ne kemi bërë përpjekje të jashtëzakonshme që në bisedime me Serbinë në mos në përrasi paraqitjen gabimit të skalurës. Por i pari nismë socialdemokrate nuk e di ende se çfarë do të bëj pas vendimit të kushtetueses. Ditën e vjen, të ftoj partnerët e koalicionit të bashkëbisedojmë për të zhvillimet e fundit. Dua t'i ndëgjoj partnerët e koalicionit se si e shohin edhe si vlerësojnë, po si shohin hapat më të thjeshtë rreth kësaj teme. Ediri Salima i paralajmëron konsultime, Kadri Veseli si kryetar kuvendi dhe lideri PDK-s nuk e komentoj këtë vendim të shtunën, kur morri pjesë në promovimin në një libri për dy figura heroike. Pa sot vishë për kamer Lushin flasë, edhe për Murat Lushin. Ndërsa Veseli të Limajt, por edhe kryeministri Tramush Haradinaj, një opozitar u a kërkojnë dërheqen për mes Facebookut. Janë këto shkelje të kushtetutës në proporcionet geometrike nga koalicioni PAN. Dy presidentan kanë dhënë dorëheqje kur është konstatuar shkelje kushtetutës. Tani radhën e ka kjo qeveri dhe ky kuvend. Duhet të pajtohemi se nuk lejohet që Kosovën ta drejtojnë shkelësit e kushtetutës. Me njëherë pas vendimit të gjykatës kushtetuese, Shpend Ahmeti nga Partia Socialdemokrate bëri me dije se jep dorëheqje nga bashkëkryesimi ekipit negociator.